Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk do ta njihni, ja si dukej Valbona pa ndërhyrje. Valbona Mhilli është gazetare dhe moderatore shqiptare e njohur për punën e saj në media, por edhe për disa lapsuse. Gjatë karrierës së saj ka punuar si gazetare dhe moderatore në disa mediat shqiptare, duke përfshirë RTSH-në. Valbona u bë pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri në një nga programet më të ndjekura. Pas pjesëmarrjes kanë dalë shumë foto para dhe pas ndërhyrjeve që ajo ka bërë. Dhe kur shohim fotot, sigurisht vërejmë një ndryshim radikal në fytyrën e saj.